Përshëndetje. Takohemi përsëri së bashku në orën e filozofisë. Tashmë epokat filozofike kalojnë njëra pas tjetrës dhe erdhëm në një filozofi që duket shumë më e afërt në ditët që jetojmë sot. Do të trajtojmë së bashku në orën e sotme të filozofisë idetë e Monteskjes, një nga filozofët më të shquar francez, sidomos në fushën e ekonomisë dhe të politikës. Por, ne kemi kuptuar që nëse ne filozofojmë, do të thotë që mendojmë, arsyetojmë, gjykojmë dhe nxjerrim konkluzione si mund të jetë shoqëria në pikpamjen e qeverisjes, si mund të jetë një shtet i mirë, si mund të organizohet një shtet shoqëror, bazuar dhe në teoritë e filozofëve të mëparshëm që ne kemi diskutuar së bashku gjatë temave të kaluara të filozofisë. Në konceptin e Charles Monteskje në lidhje me mënyrën se si organizohet shoqëria dhe si e idealizon ai një shoqëri pozitive dhe progresive, është nga ata filozofë që ju, mendoj unë, do ta mbani mend sepse ka konceptuar fillimisht ligjin si elementin kryesor të ekzistencës së shoqërisë dhe zhvillimit të saj. Natyrisht, Monteskje mendon se ligji i bazuar në një arsye të shëndosh njerëzore, të atyre që hartojnë ligjet, bazohet në këtë arsye dhe si i tillë, ky ligj sundon botën. Kjo na bën të mendojmë që shoqëria njerëzore dhe ligjet e saj si ligje dhe rregulla në progres, shpresojmë të kuptojnë që nuk janë të dhëna njëherë për gjithmonë. Ka ligje të cilat ndryshojnë, sepse ne e kemi bërë tek temat e legjislacionit në qytetarinë e vitit të parë, përsa kohë ligji e realizon funksionin e tij, realizon atë çka do të arrijë për edukimin e shoqërisë, ligji pushon se ekzistuari dhe zvendësohet me një ligj të ri tjetër. Por e gjithë kjo për Monteskjen duhet bazuar në arsye. Në momentin që ligji bazohet në arsye, ai bëhet i domosdoshëm së pari dhe së dyti, vetëm me ligje mund të sundohet bota. Sundimin më të fuqishëm për Monteskjen e kanë ligjet e sakta, eksakte të bazuara në një realitet të caktuar shoqëror dhe ekonomik. Llojet e ligjeve dhe analizën shoqërore të tyre Monteskje ka bërë në mënyrën më korrekte. Edhe nëse do studioni drejtësi, do t'i ktheheni prapë Monteskjes në konceptin që ai ka përcaktuar, konceptin e ligjeve dhe të së drejtës në dy forma. Sipas Monteskjes, ekziston e drejta natyrore, që është e drejta e parë, themelore, jetike, që vjen natyrshëm me njeriu dhe shoqëron atë natyrshëm në gjithë jetën e tij. Të drejta të tilla si e drejta jetës, le të themi, për t'u kujtuar pak të kaluarën e temave në qytetari dhe filozofi, kemi dhe të drejtën pozitive. Dhe ne e kemi thënë që fjala pozitivizëm, fjala pozitivitet në filozofi, ka të bëjë me ndërhyrjen e shtetit në krijimin e ligjit dhe në zbatimin korrekt të tij. Pra, sipas Monteskjes, njerëzit e arsyeshëm dinë të dallojnë dhe të konceptojnë një të drejtë natyrore, një ligj natyror që lidhet me natyrën e njeriu, me një të drejtë pozitive, që mund të jetë brenda një drejtë natyrore e legalizuar nga shteti, ose një drejtë natyrore të cilës shteti i jep shumë rëndësi dhe e fikson në kushtetutën e tij, e cila është pjesë e të drejtës pozitive. Koncepti që kam shënuar pas meje në fakt çdo nxënës që bën filozofi, çdo njeri që lexon filozofi i bën shumë përshtypje. A kanë rëndësi format e qeverisjes nisur nga pozita gjeografike, nisur nga territori ku jetojmë, nga klima që ne jetojmë çdo ditë në jetën tonë? Monteskje e ka analizuar në një koncept shumë dimensional qeverisjen, duke e filluar që nga fakti që çdo lloj qeverisje e një populli që jeton në një territor gjeografik të caktuar merr një ngjyrim të caktuar dhe asnjëherë nuk mund të jenë njësoj format e qeverisjes, përsa kohë mjediset gjeografike ku ne jetojmë janë të ndryshëm. Dhe Monteskje na ka bërë të kuptojmë që sa më i madh jetë territori gjeografik, aq më pushtet të fortë do. Sa më i vogël të jetë territori gjeografik, që në mënyrë logjike ka dhe më pak banor dhe më pak qytetar dhe popullat, aq më kollaj ai mund të drejtohet me ligje dhe në një formë qeverisje të cilën Monteskje e quan në republikë.
Do me thënë, si pas ti, nëse Republika është forma e qeverisjes në pozita geografike dhe teritore të vogla geografie, a i mendon që despotizmi, forma e egër e pushtetit, një pushtet i fort që nuk falë mos zbatimin e ligjeve, normave dhe regulave, i takon teritoreve të mëdha geografike, të cilat, për vetë faktin që është i teritor me sipërfaqe shumë të madhe, mund të ketë shumë probleme, jo gjithë njerëzit janë njësoj të respektueshëm ndaj ligjit, prandaj kjo formë për Monteskjen është forma më e rëndësishme e qeverisjes dhe ndoshta forma e suksesshme. Duke studiuar historinë e formave të pushtetit, Charles Monteskje arrin në idenë e përcaktimit të formave kryesore të qeverisjes, të cilat për të janë despotizmi, monarkia dhe republika. Në fakt po ta vini re, të dashur nxënës, Monteskje ka kuptuar historinë e formave politike të qeverisjes. Në qoftë se despotizmi drejtohet nga tekat e një personi, nga idetë e tij, nga forca e tij dhe nga veta i si individ, tek monarkia, Monteskje ka dhënë një ide shumë interesante. Vërtet kemi mbretin, monarkun atë që qeveris, por qeverisja e tij nuk bazohet në despotizëm, nuk bazohet në teka personale, bazohet në nderin e monarkut, në ligjet e tij, në raportet që ka monarkia me qytetarët dhe me shtetasit e tjerë, ku ai si monark vendos në emër dhe të nderit të tij personal dhe për këtë arsye e zbaton ligjin me shumë korrektësi. Kurse republika është forma e qeverisjes që bazohet në barazinë mes qytetarëve, në respektimin të drejtave të tyre dhe ne jemi të ndërgjeshëm që sot format e qeverisjes republikane janë format më të përparuara të momentit, ndoshta sepse ato bazohen tamam jo tek individi, por tek shtetasi, tek mënyra demokratike e qeverisjes e votimit dhe për këtë arsye respekti kryesor është barazia e qytetarëve para çdo forme të qeverisjes. Në fakt, Monteskje, në të slajt që është pas meje, ka përcaktuar format kryesore të pushteteve. Ju tashmë i dini, jeni nxënës të rritur, keni formim qytetar dhe politik, të admirueshëm do thoja unë, sepse e kuptoni që në një sistem demokracie, në një sistem ku Monteskje thot republika bazohet në barazin mes qytetarve, është shumë e rëndësishme të kuptojmë që ky pushtet do një kontrol. Dhe për këtë arsye, Monteskje pranon që format kryesore të pushteteve janë pushteti legislativ, pushteti ekzekutiv dhe pushteti gjyqësor. Një treshe që ekziston dhe në kohët moderne sot, një treshe pushteteve të ndarë në këtë formë, pikërisht për të kuptuar që asnjëri prej tyre nuk është i pavarur nga të tjerët dhe secili prej tyre është në kontrollin e formave të tjera të qeverisjes. Sipas Monteskje, pushteti legjislativ është ai që arton dhe miraton ligjet, por pushteti ekzekutiv është ai që i zbaton këto ligje. Ndërsa, koncepti i marrëdhënies mes qytetarëve ose i mosmarrveshjeve mes tyre realizohet nga pushteti gjyqësor dhe të gjitha shkallët përbërëse të tij. Kam pasqyruar në mënyrë të thjeshtë për ta mbajtur mendje më gjatë sigurisht, faktin që Monteskje ka pasqyruar në mënyrë shumë reale dhe ndoshta në një koncepcion analitik dhe filozofik pse natyra ka rëndësi të madhe në zhvillimin e shoqërisë dhe politikave të mira. Pse vendet caktuara kanë zhvillime të ndryshme dhe këto zhvillime të tyre varen në fakt edhe nga territori gjeografik, varen nga mjedisi, nga temperaturat dhe nga moti, varet nga pjelloria e tokës, varet nga degët e ekonomisë, të cilave një popull, një vend apo një qeverisje u jep prioritet. Dhe ndoshta këtu ne duhet të mendojmë pak së bashku. A ndoshta do ishte mirë që duke ndjekur filozofin dhe ekonomin e Monteskjes, ne do të ishim shumë të qetë të kuptonim si duhet zhvilluar ekonomia shqiptare. Për te sistemi të diktaturës, ku investimi ishte në degët e rënda të ekonomisë, në degët e industrisë të rëndë, si industria minerare, metalurgia e tjerë, a ndoshta do ishte më mirë që për si përfaqen e teritorit të Shqipërisë, për klimën tonë shumë të mirë, për territorin ton shumë të bukur gjeografik, mund të zhvilloheshin degë ekonomie si turizmi e ndonjë tjetër, të cilat, ose teknologjia ushqimore, të cilat në fakt kishin lidhje direkt me numrin e popullsisë, me territorin dhe me mënyrën se si jetonim dhe ku jetonim ne. Kjo do të thotë që edhe sot, nëse doni të bëheni politikan të mirë, Monteskje na jep një mësim shumë të madh. Ekonomia ka lidhje me politikën. Mbase ekonomia është formë e përqendruar e politikës. Sa më e fortë jetë një politikë dhe sa më e mençur dhe e zgjuar,
aq më mirë zhvillimi ekonomik dhe anasjelltas. Ndoshta nëse nesër ju qeverisni këtë vend, mbajni parasysh idenë e Monteskjes. Zhvillimi në vende të vogla ose në vende me territor gjeografik të kufizuar në formën e Republikës, siç përmendëm pak më herët, mund të kenë një zhvillim ekonomik që I përshtatet atij vendi. Kështu do të ketë sukses, do të ketë mirëqenie, do të ketë zhvillim. Ekonomia dhe politika nuk mund të zhvillohen jashtë dhe përtej njëra tjetrës. Ju falenderoj për vëmendjen. Miropafshim në orën e ardhshme të filozofisë.